Përshëndetje, uroj që të kaloni bukur dhe të keni një natë të mirë. Sa bukur kur kemi një portë komunikimi, dëshiroja të ndaj me ju një moment të bukur. Gjesti çdo ditë po na sjell momente fantastike. Ai edhe një herë te grupi ku bashkë bisedon me ndjekësit e tij, solli një video nga pjesa e këngës Veshu Ndrequ, një këngë shumë e bukur që në fakt po pritet me shumë dashuri nga pjesa ku ai po e xhiron klipin, domethënë vazhdon të xhiron videoklipin, akoma është në xhirim e sipër dhe na kënaqi me atmosferën të cilën ai djalë po e krijon. Domethënë një super atmosferë, super ambient, shumë adrenalinë, shumë qejf, shumë kënaqësi dhe kjo në fakt e bën që të jetë i komentuar. Uh, stili i tij është një stil që vërtet të le të kuptosh dhe vërtet të le të mendosh. Një stil i bukur, stil uh, unik, stil i veçantë dhe Gjesti që asnjëherë nuk lodhet dhe asnjëherë nuk e shohim lodhjen në sytë e tij, domethënë i veçantë në të gjitha dimensionet. Si e keni pritur ju këngën e Gjestit? Dua të marr mendimin tuaj.